Rruga rajonale që përshkon parkun kombëtar Galiçic drejt rajonit të Prespës, që është e njohur nga turistët, mbeti e mbyllur këtë dimër, edhe pse prej tij shihet njëri nga peizazhet më mbreslënëse në Ballkan, përkatësisht në të njëjtën kohë shihet liçeni i Ohrit dhe liçeni i Prespës, rruga malore nuk mund të përdoret. Nga parku kombëtar Galiçic thonë se kanë kërkuar nga ndërmarrja publike rrugët shtetërore për ta mirëmbajtur atë, por institucionet nuk mund të gjejnë gjuhë të përbashkët. Ekzistojnë dy gjëra kryesore për ne: të pastrohet rruga nga degët dhe drujnë që rriten përgjatë rrugës, dhe së dyti të mbushen vrimat, por edhe të pastrohen rrëshqitjet e tokës kur të fillojë sezoni. Fatkeqësisht, nga ndërmarrja publike nuk kanë siguruar një mirëmbajtje të tillë. Dhe jo vetëm gjatë dimrit, kjo rrugë nuk është mjaft e sigurt edhe gjatë gjithë vitet. Shpresojmë që në të ardhmen të gjitha institucionet kompetente ta kuptojnë potencialin nga njëra anë dhe kërcënimet dhe rreziqet nga ana tjetër, dhe do të duhet të ndërmarrin veprime për t'i përmirësuar kushtet e infrastrukturës në mënyrë që e gjithë kjo të mund të jetë e sigurt. Shërbimet kompetente për mirëmbajtjen e rrugëve e kanë arsyetuar mbylljen sezonale të kësaj rruge për vite me radhë, me mungesën e arsyetimit ekonomik për mirëmbajtjen e saj në dimër, sepse është përdorur shumë pak. Sipas të dhënave turistike, numri i turistëve vendor dhe veçanërisht numri i turistëve të huaj që vinë në Ohër me qëllim që ta vizitojnë malin e Galiçicës është në rritje.